Ashtu si që donë zakoni, deputetët u mblodhën në sal për të mbajtur seancën solemne me rastin e 16 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. E ftuar e veçantë në këtë seancë ishte presidentja Vjosa Osmani me fjalimin e së cilës filloi seanca. Para deputetëve, mysafirëve të shumt, Osmani tha se 17 shkurti është e arritura më e madhe historike për vendin. Për qytetarët e Kosovës të kesh shtet ka qenë gjithmonë sakrificë e ideal. Ky ideal i rrëmbeu zemrat e shumëherë edhe jetët e brezave të tërë, të etërve tanë, të nënave, motrave, vëllezërve, gjyshërve e stërgjyshërve tanë të cilët dhanë fort për këtë tokë. Duke quajtur ditë frymëzimi, kryetari i kuvendit Glauko Njufsa tha se për lindjen e Republikës u desh mund e sakrificë. 17 shkurti është dita e frymëzimit, prandaj duhet të jetë ditë përkuljesh për atyre që dhanë më së shumti. Krimet serbe ndaj Kosovës nuk mbetën pa u përmendur nga kryeministri Albin Kurti. Para ambasadorëve të akredituar në vend, Kurti tha se Serbia po ndjek rrugën e konfortimit me Kosovën. Ajo madje përqafoi terrorizmin. Edhe aty dështoi me turp përball heroizmit dhe profesionalizmit të policisë sonë. Mirë po, për mbrojtjen e Republikës sonë prej terroristëve të financuar, ushtruar dhe drejtuar nga Serbia, u desh që për sëri të jepnim dëshmor. Pas liderve, radha për fjalime u takoj grupeve parlamentare. Duhet kujtuar dhe nderuar mundin dhe përpjekjen, sakrificën e secilit fëmijë, grua, burrë, që bën për të ardhur në ditën e shpalljes së Kosovës shtetit. Ani pse udhëhecit aktual të institucioneve nuk i përmendën, krerët e dikurshëm të Kosovës u kujtuan nga bashkëpunëtorët e tyre. Partitë opozitare patën edhe mesazhe për kryeministrin, duke thënë se vendi nuk mund të mbahet pa meq. Prezidenti Hashim tha që sot nuk e gëzon lirinë e Kosovës, por vepra atij jeton. Prandaj, sot jemi mbledhur ta shënojmë 16 vjetorin e kësaj vepre historike. Shtëpia nuk mbahet pa meq, nuk mbahet dje, s'mbahet sot, s'do të mbahet as nesër. Pavarësia e këtij vendi është akti që na bashkoi të gjithëve. Pra të gjithë ishim një në këtë rrugtim. Pavarësia e Kosovës u shpallmu në këtë institucion me 17 shkurt 2008 në ora 15:39 minuta. Në mbledhjen e jashtëzakonshme të asaj dite morën pjesë 109 nga gjithsej 120 deputet. Shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik.